Kryetari I Partisë Demokratike Sali Berisha ka udhëtuar drejt Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës në një mision që, siç e quan ai, është vazhdim I betejës kundër narkoshtetit të Edi Ramës. Përmes një video postimi në rrjetet sociale, kreu I Partisë Demokratike ka dhënë mesazh nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, ku dhe ndodhet I shoqëruar nga deputetja E Partisë Demokratike Albana Vokshi. Përshëndetje për zemër nga sedia Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Jemi sot këtu bashkë me Albana Vokshi për të vazhduar betejën tonë kundër narkoshtetit dhe ramaturës. Ditë të mbarë të gjithë. Kjo është një vizitë që vjen 2 ditë pas protestës kombëtare të opozitës të zhvilluar në bulevardin para kryeministrisë dhe para kuvendit, e cila bëri jehon për shkak të përplasjeve të protestuesve me policinë e shtetit dhe dhunës së kësaj të fundit.